Po fyve që the po folni havo. Është e vërtetë. Kanë marrë pjesë 17 institucione. Po kam qenë në shikim strategjik. Po kthehena te Fadili se s'mujta me repliku. E tha që ma herët këna pas kufizime. Nuk këna pas kufizime me marrë infrastrukturë ushtarake, nuk këna pas kufizime me marrë poligone ushtarake, nuk këna pas kufizime me marrë depo ushtarake. Sot merrem na me pajisje, me depo, me infrastrukturë. Besa? Mas pari, ki pas kufizime, brigadën e reagimit shpejt s'ki guxu me përdor bash për kurgjo, kurse ki pas misionin me konë për mbrojtje, dhe në shumë mirë se e konë që aty. Kur po fol? E dyta, para se mu bo ushtri, para se mu bo ushtri, para 2018-ës. Tjetra, sa i përket, me fol havo po fyve, që the, po folni havo, po folim për toke, në buxhet, nuk ki asnjë projekt fizibilitete, s'e ki të parapa me kërkun, as fizibilitet për dronat, as për fabrikë të municionit. Domethënë, ekspozeja kryeministrit ka thonë kena me maru drona, Made in Kosova kena me maru fabrikë të municionit, a në buxhetin për sivjet s'e ki kërkun, s'e ki pasë që 6 vjet rresht asnjë projekt të ri. Ilir, tregom te investimet e reja, gjema një kolonë në buxhet mbrojtjes që keni shti diçka të re që s'është si rezultat i planit tranzicion, po pranoj që ki të drejtë. Po, ki buxhetin për investimet në aeroportin e Gjakovës, ku kanë me kanë këto pajisje, kanë me pas edhe vendbazime, kanë me pas edhe pista më të mira, gjitha. Krejt janë buxhet. Se keni në buxhet, gjitha janë buxhet. Tash nuk nuk merret kryeministri me bo zbërthimin e detajeve të një planifikimit ushtarak. Lutem të kolona ku duhet të vendos nuk janë. Veç pak, këto që e tha dhe më herët, rishikimi strategjik, po thirret rishikimi strategjik, rishikimi strategjik është i nevojshëm. Po nevojat më imediate janë me reagu ndaj kërcënimeve që kemi sot. Qysh i dim nuk po rrim, i dim shumë kërcënime, se i dim i plani, po shihen kërcënimet. Qysh nuk po shihen ato pa i rishiku? Jo, shihet, po i kena rishiku. Lutem, na me amerikani kena rishiku 2 vjet. Mbi cilën bazë është bo plani i tranzicionit FSK-s? Mbi rishikimin strategjik se thuhet se vërtet. Kanë marrë pjesë 17 institucione. Unë kam qenë në rishikim strategjik. Është e vërtet. Asnjë gjë. Rishikimi strategjik ka pas tjetër mision, plani i tranzicionit ka tjetër mision, tjetër kërcënime ka pas në atë kohë, tjera kërcënime ka tash. Cili ka qenë hapi i parë i rishikimit strategjik?